Çfarë është kirurgjia torakale dhe cilat lloj lëndimesh trajtohen më shpesh në këtë fushë? Kirurgjia torakale është lëmi e veçantë në qendrën klinike universitare, si klinike veçantë, e cila merret me trajtimin e smundjeve të kafozit të krahore, smundjeve të cilat duhen trajtim kirurgjik. Kur është e nevojshme që një thyrje brinjeve të trajtohet kirurgjikisht? Thyrja brinjeve të trajtohet kirurgjikisht kur është deformiteti është shumë i madh dhe cila lëndon mushrinë, përndryshe menaxhohet vetëm dhimbja dhe ato pas një periudhe të caktuar formohet kallusi dhe filloj kopja brinjeve. Rreziqet dhe komplikacionet e mundshme dhe sa kohë duhet deri tek rikuperimi? Nuk preferohet shumë fiksimi brinjeve për shkak dhimbjes, e cila në shumicën e literaturës shkencore përshkruhet se dhimbja të fiksimi brinjeve jep pjesën më të madhe të atë kohës. Te rastet kur nuk fiksohet brinja me pjesë ndryshme tash metalike ose ato, atëherë dhimbja mbas një periudhe 5-6 javore mund të largohet. Përfitimet kryesore të jogas për trupin dhe mendjen. Fillimisht, përveç trupit fizik, janë edhe për trupin mental, pra për mendjen. Po përkundër kësaj, direkt ndikojnë edhe tek gjendja shpirtërore jonë. Kështu që kombinimi i këtyre trijave, pra është yoga. Sa shpesh duhet të praktikohet yoga dhe meditime? Dhe sa mund të ndihmojë yoga në uljen e ankthit dhe stresit? Qysh në momentin që ti fillon? Qysh në momentin që ti fillon edhe mundohesh me pranu si gjendje, atëherë ajo automatikisht ka me ndikun. Këto e shumë detajet e tjera, mund t'i ndiqni çdo të shtunë në emisionin RIT në orën 11:30 vetëm në TVN.